Një 25 vjeçar ka mbetur i vrarë në fshatin Blera në të Shkodrës, viktima është Emilian Don nga Bardhë, ndërsa policia ka arrestuar autorin e ngjarjes Mark Kodra 47 vjeç. Bashortja Mark Kodrës 47 vjeçarit që qelloi për vdekje të riun Emilian Don ka zbuluar detajin lidhje me ngjarjen. Konflikt i erdhi me djalin, e ka ecë brap me batare, e ka thonë një sajt, ka lukaj, e ka thonë ma vash i dit jo për parën, mrami e ka zonë dhe i lokal një aty, e ka thonë qapata atë natë. E ka thonë e natë ka maru, dhe hiri për mos ka maru, e ka thonë shtina në gumat makinë, maturë, aj. Edhe i ka ro, e ka sho, i ka ro, i ka në shpi. Dhe thar ishte mi fjallë, ishte ma bani, po u më dhe punër me tuna, për ni. Kjo e rrë dhe dori i ka përsidhë ideal kë i shirit, unë ka u këthyve, bori mora automatikër i rrë. Pra vetëm kjo ka qënë shkaku i konfliktit? Shkaku i konfliktit, ja, absolutisht, e ka nënë dhe në televizor se ka pas punë për femra, po jo, absolutisht, na nuk e në pas asë gjënë konflikt për ta në ma. Na e ka panë e tërini atje në bashkën në qenër. Nga këna në njëtu, së në posë kur gjohë me të tjithë. Kjo është a kërë. Ishit në shtëpin momentin në gjarë, si reaguat ju? 11 a kërë në nëtës. Ju vetë, si reaguat? Anë kam, a i ka dalë, për jetë një kërë, ku kërë për si adjo, në kërë dhe në njëtu. Ka nëllë shpeci në maturit, nuk ka ullas me full gjohë, i ka dalë burë për jetë me automatik, ka dalë, i kam nëllë armen, për mos më ra, a ja largu i kërë ati. Burë ka shprehur shenja pendese për ngjarjet? Nuk e di, po në mëra më nadi kam pa, po si jo, nuk ka pëndu për shako, po. Si njëhe viktima? Emilian Do është qëlluar me breshni Kalashnikovi në afërsit shtëpisë autorit, ndërsa policia ka arrestuar 47 vjeçarin Mark Kodra, i cili pasi ka kryer vrasin ka shkuar në shtëpi dhe ka pritur ardhin e policisë. Në policim sot sa i ka thënë që nuk e druaja dot më, ma ka sjellë në majet hundës.